Ka qenë një vit i vështirë dhe ti meriton një verë të thjeshtë. E thjeshtojmë për ty me super kursin për smartphone-ët e preferuar me Planet App dhe shumë njësi me ulje për 3 muaj. Zgjidh Xiaomi Redmi Note 8 ose Note 8 Pro deri në 45% më lirë. Telefon dhe app, është më mirë, është më thjeshtë për ty. Eja zgjidh në çdo dyqan Telekom.